E një seancë normale s'ka si të bëhet. Po nuk ka si të bëhet se, se nuk kemi seancë normale, s'kemi parlament normal. Se gjersa kjo majorancë. Ka që kontradiktu. Kjo majorancë, jo s'ka kontradiktu, është shumë e thjesht. Në krye të tërës, po të kthehemi në fillim, kanë prishur rregullin. Nuk zbatojnë rregullin. Mohojnë opozitës të drejta. Vetëm për këtë gjë, mund të ketë një mini marrëveshje po e quaj? Po për asnjë gjë, për mendimin tim, nuk mund të ketë mini marrëveshje, se nuk mund të bëhet, jo, jemi pro amnistisë, pro zhvillimeve normale të seancave, por nuk mund të bëhet një seancë normale kur ti nuk më lejon mua të ushtroj detyrën time si deputet. Për çfarë do më përdorësh mua vetëm për një rast të vetëm? Po jo, ajo është dhe në interesin tuaj që të falen protestuesit. Por është në interesin ton, është në interesin e qytetarëve shqiptar. Po në interesin ton dhe qytetarëve shqiptar, a nuk është edhe funksionimi normal i parlamentit dhe mos mbajtja peng nga kjo majorancë duke nxjerr nga loja opozitën? Bien dakord, po të gjitha janë pikërisht, po pikërisht diçka të shkëputur. Po jo pra, po këto fillojnë ka një zinxhir dhe fillon te halka e parë, se po nuk u rregullua halka e parë, nuk mund të rregullosh halkën në mes të zinxhirit. Se doja kaloja edhe te situata brenda PD-s, por me eksperiencën tënde më ndihmo pak amnistitë e tjera. Kështu janë bërë, pra secila palë i ka vënë kushte palës tjetër apo i ka patur presidenti dhe kanë qenë pak më të thjeshtë. Jo, sepse politika shqiptare e cila ka qenë gjithmonë konfliktuale, asnjëherë nuk ka qenë në këtë front luftarak kaq agresiv. Amnistit janë dy gjëra të ndryshme, duhet të ndajmë çik amnistin nga falja. Presidenti ka të drejtën për të dekretuar falje për individ të caktuar, i cili normalisht nuk do të shmendet që të liroj një kriminal të dënuar për vrasje, por bëhet fjalë për persona me një status social të veçantë, kanë pasur raste gra të burgosura, të cilat janë lobuar nga shoqëria civile, nga opinioni publik e kështu me radhë. Ndërsa amnistia nuk bëhet, dhe këtu dajte një të opinion me zotin Baçi, amnistia nuk bëhet për individ. Falja i drejtohet individit. Amnistia lidhet me veprën penale. Nëse parlamenti vendos të amnistoj veprën e vjedhjes deri në këtë nivel, razon, atëhere do të amnistohen të gjithë personat që janë dënuar për këtë kategori vjedhjeje. Nëse do amnistojmë veprën penale të rrahjes, atëhere do amnistohen të gjithë personat që janë për këtë veprë penale. Dhe nuk mundemi që fillimisht të bëjmë listën e njerëzve, dhe pastaj të gjejmë veprët penale që përfshin këto njerëz. Unë nuk besoj që është arritur deri në këtë pikë, sepse do të jetë e paprecedentë, do të jetë e rëndë. Po s'ka transparencë. Ne nuk e dim, zoti Kikia, nuk ka transparencë, nuk ka bërë transparencë fare. Për standartin e një shteti ligjor. Padyshim, transparencë nuk ka, por transparenca bëhet në institucione. Pra do duhet zhvillohet ajo mbledhja e Komisionit Ligjeve, në të cilën shkojnë edhe mediat, sepse transparencën e bëjnë mediat, që është rregulluar funksionimi i pushtetit. Media si pushtet shkon në zyrat e këtij pushteti që është një nivel më lart, siç është ligjvënësi, aty pasqyron se për çfarë diskutohet dhe pastaj del në publik se cilat vepra penale do të amnistohen, sa njerëz parashikohet të përfitojnë nga kjo amnisti e kështu me radhë. Në këto kushte ne shpërdorojmë duke thënë që do bëhet në këtë mënyrë, por kur nuk dim asgjë, nuk është sërish normale që të themi se si do bëhet. E vetëm e mënyrë për të parë se si po bëhet është të shkojmë atje brenda. Ne sot duhet të shikoni një seancë ku të diskutohej. Pikërisht. Por seanca ishte parashikuar thjesht për të kryer një votim formal. Dhe në kushtet kur nuk ishte përmbyllur negociata për të patur numrin e kërkuar nga kushtetuta të votave për të miratuar një amnisti, ajo nuk u fut fare në rendin e ditës. Prandaj po vazhdoj të këmbgul që është detyrë e të gjitha palëve aty që të ketë një transparencë paraprake, sepse në momentin që miratohet amnistia, askush nuk do shkojë të bëjë roje ke dera burgut për të parë kush doli dhe kush nuk doli. Por është shumë rëndësishme sepse është ajo historia aty që për një presje i shpëtoi varjes edhe në ligje. Për një presje në amnisti përfshihet një vepër penale e cila nuk do duhej të amnistohej. Dhe këtu sërish flas për korrupsionin. Shqipëria është një stad
ku lufta kundër korrupsionit është sot kryefjala e drejtësisë, është kryefjala e politikës, është kryefjala e gjithë shoqërisë dhe kryefjala edhe e angazhimit ndërkombëtar. Por nëse ne miratojmë një amnisti ku i heqim nga duar drejtësisë pikërisht një kategori njerëzish të akuzuar për korrupsion, edhe pse këta mund të jenë në hierarki më e ulët në administratë, ne fillojmë dhe eminojmë këtë proces, sepse në fund të dënuarit për korrupsion nuk është thjesht që po bëjnë drejtësi duke i mbajtur në burg, sepse tek e fundit dëmin ata kanë bërë, parat i kanë shpërdoruar. Por në një farë mënyre, kjo prodhon atë frikën që ai që ka një detyrë, ai që ka një çelë zyre, ai që ka një firmë dhe një vulë të mos e shpërdorojë atë, por të kuptojë që nga ajo që ka ndodhur me të tjerët, çdo abuzim me detyrën, çdo shpërdorim financiar do ta çojë atë në burg. Dhe në momentin kur vjen një amnisti dhe vjen një vizë dhe thotë të gjithë këta zyrtar, me që konsiderohen si të niveli të ulët, të akuzuar për korrupsion, duhet të dalin dhe të kthehen në shtëpi. Çfarë do bëj? Kjo do stimuloj që nëse sërish këto nivele të ulta të administratës fillojnë të abuzojnë, sa thotë hemë paleta që i kanë dorë të marrë bëjtë sa para dhe palet një amnisti tjetër mas i viti, mas dy vitesh dhe ja dolë, ja hodhën. Po mendoj që s'duhet të jepim të tilla sinjale në fazën apo në kushtet kur lufta kundër korrupsionit është gati një detyrë patriotike, nëse të shprehemi kështu.